Aki në ankes, baton ti si ministër i punëve të jashtme? Po, po, ministri i punëve të jashtme të ankesa, a e tash në bas të ankesave që shkoshkojnë ditëve gjatë kësa javës, ka po shumë ankesa, kryesisht ankesat më të mdoja janë puna mësitnive. Dhe më thonë shumë djemë nuk po mujnë me gjithë fatin e jetës, edhe nasë si grupë po mundohëm miratu, po, po është problem akoma për shkak mësitnive që nuk po shkojnë. Ju a keni gjetë personalisht fatin e jetës? Jo, unë kam lyp 10 herë deri tash, kam bërë kërkesë edhe te kryeministri i punëve të mbrojtshme. Jo, te kryeministri, te kryeministri Albin Kurti kam bërë kërkesë. Okay. Më ka premtu po tash. Jo, jo, kemi, na kemi kryeministra po te kryesori kemi bërë ankesën, ama prapë s'ka parlamentin. Jemi tu prit. Shofim tash, ditëve në vazhdim, do me thonë edhe vite në vazhdim, nash ta na del dishka, po prap zërë. Premtim, ti si minister i punëve të mrashme, se dëgjova që rrinë veç në zyre dhe rrinë mrana. Po, zakonisht, unë i kam punë me këta vullnetarë të mirë, na. Këta e në teren edhe mirën me ankesat e qytetarëve. Unë veqim shoj vullë, ankesës. Ti i manë vullat, po më duke, da? Etnik? Ne më një vullnetare, kem dalë mjaltë gjithë ankesat qytetarëve të Kosovës, pasi po ka shumë. Po më ndohë me maksimum. Ti Bart, po më ndohë këti s'po nënkojshë, ti veç po nënkojnë. Unë dhe veç, veç po nënkoja, që ka po bëjnë tjertë. Në replikë, në komentë. Mas miti, një diçka tjetër që po du me e cekë, që ku është të dashër, për të gjithë ta djemë është hera e parë që po bëjnë një intervjist, edhe Bardi po më ndohë këtë kam asë shumë të emociona. Asë shumë të. Po okej, më stani. E ka u venin e punës, o t'u anku shumë, ka pak problem. Ka i ka autobusi për Brizrend, për në Prishtin, ta një më tërin shefi, tha, shisha vishë në punë dhe. Mire, njësë me ankesa, po batë të ashta me fillu, me të pytë në fakt për, për këtë grupë që ju keni në Facebook, të me thonë manjakët e ankesave, si ka fillu edhe, si e keni vrejt, të me thonë, vrullë shumë interesimin e shqiptarve duke u kyqë edhe duke u anku? Po, grupi në fillim është kriju prej etnikut edhe prej premtimit, në ka prafërsisht një vjetë që është kriju grupi, ka qenë koha pandemisë në atë kohë ku kryesisht krejt jemi marrë mas shumëti me rrjetet sociale edhe këta kanë pasur arsyeshme që me hap një grup ku me mujt sidomos në atë rit me u shpre edhe me u kohën sa do pak në rrjetet sociale. Sidomos të grupi manjak të ankimit tash janë rreth 12.000 persona në grup nëse nuk gabaj. Aty kryesisht tash kemi fillu edhe si mu familiarizu në mes veti për shkak që jemi tonë kohën të marrë jo veç me ankesa po kur ka dhe raste nevoja për shembull, nevoja për kërkoj ndihmë për pamirësi diçka, na mundohemi që sado pak grupi jon me më jo përmbush ato kërkesa. A ka edhe të tilla ankesa, do të thonë nuk janë vetëm jo, shakoja. Jo, kryesisht kemi ankesat i kemi kryesisht në formë shakos, por nëse ka diçka serioze. Ka diçka ankesë kështu serioze, na si jemi që mujemi marrë shumë seriozisht ato ankesa, vetë si grup, sa të kemi krijuar. Do të thonë pas ka seriozitet aty. Jo, s'ka.